SHBA do të ndalojë importet e naftës ruse. Mos harroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. SHBA-ja pritet të njoftojë ndalimin e importit të naftës ruse, tham për NBC News dy byrime të njohura me këtë çështje. Presidenti amerikan Joe Biden do të shpallë një ndalim të importeve të naftës ruse në vend, sipas një zyrtari të shtëpisë së bardhë, pasi Washingtoni kërkon të rrisë sanksionet ekonomike ndaj Moskës për pushtimin e saj në Ukrainë. Asa vjen pas disa ditësh debati brenda administratës Biden dhe midis SHBA-s dhe aleatëve perëndimor për meritat e ndalimit të naftës ruse për të ndëshkuar Vladimir Putin për sulmin ndaj Ukrainës, si dhe rrezikun që mund të shkaktojë një tronditje të re në tregjet globale të energjisë. Ka të ngjarë të rrisë presionin mbi fuqitë evropiane për të ndjekur shembullin, por Gjermania deri më tani ka udhëhequr rezistencën ndaj çdo ndalimi për blerjen e naftës së papërpunuar ruse në kontinent. Shtëpia e Bardhë tha se Biden do të bëjë një deklaratë në orën 10:45 të mëngjesit të së martës me orën amerikane mbi veprimet që do të vazhdojnë të mbajnë Rusinë përgjegjëse për luftën e saj të paprovokuar dhe të pajustifikuar kundër Ukrainës. Sipas zyrtarëve amerikan të njohur me masën, a i do të përfshinte forma të tjera të importit të energjisë për tej naftës, duke përfshirë qymyrin dhe gazin natyror të lëngshëm. Kjo video mundësua nga matrapazdi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.